Lab, Po, je shumë aktiv që tash me Big Brother 4. Po. Kam qenë Edhe në treshin ki bo, ki shpurt goxha shumë për me fole, je marrë për me hi e çka do që asi, po në katërshin je të lyp me zër me hi edhe s'po të marrin. Pse? Më fal, nëse është fjala që s'po marrin, ndoshta ta themi hipotetikisht apo ajtë të themi të thojza, ndoshta unë e kam bë kontratë. Ndoshta se kam bë, ndoshta është Mos bën ai gore. Fal, ndoshta është edhe një skenari im. Ndoshta edhe me polici ka qenë skenari im. Kjo është ajo loja. Në atë pikërisht publiku disa nuk i kuptojnë çka do të thotë para se me in, para se mi mbrenda të kërkojnë ndjesë për të me, para se me himi tregu që unë jam shumë i fuqishëm. Edhe 5%. Ajo ka do me na thonë që ti edhe Big Brother keni bo marrëveshje që me bo shumë reklam që nuk thash që po. Ha? Po ndoshta edhe po. Nuk thash që po, po ndoshta edhe po. Ku pe di tha? A keni po, shkru kontrata ajo? Tash ta Më fal se telefoni. Urdhno. Olsa. Do me fol me Labin për të përshëndet. Po thot jo, kontratën hala se kemi shtypë se printeri diçka na ka dalë për sistemit. Nuk thash ashtu. Unë nuk e thash dhe më thënë që kam shkrujt kontratën. Edhe nuk thash që nuk e kam shkrujt kontratën. Ajo është dhe më thënë diçka sekrete. Kështu që Na duo me supozua. Unë e di që aftësia jote është shumë profitabile, mendoj në e ki aftësi me përfitu një, me qitë një person dhe me tregu realitet në fund, po nuk mundesh të ja dalish. A, të ti jo, a? Mirë, hajtë kallëzëm drejtën për atje vetë, se në emision je, do është me folë këtë çka është. Okej. A ki fol, a s'ki fol me? Pa tjetër, po. Ki fol. Kam qenë në takim me zonjën nderu me Olsa, edhe më ka pritë dhe më ka pëlqy shumë, ka qenë cool, funny, shumë një person që unë kam dëgju fjalë të prej disa, a thojza, shumë e egër, shumë e papërshtatshme, po me mu ka qenë shumë një bisedë konstruktive, një bisedë të këndshme, shumë. Ti a kishe qef më kone egër a buta? Po, unë e prit diçka tjetër, pak me mos me më prit mirë, më konë shumë agresive. A dhe më thonë ti tegrat i do ma shumë tegrat, a? Po, sigurisht, po, edhe natën edhe ditën i du, edhe sabah. E kështu që, okej, edhe kjo emisioni është edhe pak edhe humor, të bëjmë edhe pak a pak humor, besoj. Po, dhe. Edhe me respektin më të madhin për Olsën, një prej producentëve më të mëdha shqiptarë. E tani, unë kam bërë një gabim me atë, të cilën bisedën, sepse takimi që ishte, që më ka bë me atë, ishte, ka folë këngëtarja jonë Rovena edhe Xuzi. Unë kam shumë respekt për ta dy, sepse edhe kam thënë, fal, po jmë temë tjetër, kam thënë edhe këta që hinë Big Brother, ose që kanë qenë, çka bas asaj nëse nuk kanë çka me dhënë, që nëse nuk janë humorista, nëse nuk janë aktor, nëse nuk janë regjisor, nëse nuk janë sportista, nëse nuk janë skenës,